është hyrë sërish afati për hapjen e kampeve të refugjatëve për Italinë në Lezhë. Lajmi është bërë i ditur nga vetë ambasadori i Italisë në Tiranë Fabrizio Bucci, i cili vizitoi vetë kantirat e ndërtimit në Lezhë këtë të njëjtë. Brenda pak javëve, qendra do të fillojë të funksionojë. Janë punët e fundit për të bërë. Siç e keni parë, punët kanë ecur shumë mirë. Nëse nesër do të vini sërish, do të shikoni se puna avancon çdo ditë. Është e vështirë të thuash një datë, bëhet fjalë për pak javë. Qendra do të hyjë në funksionim shumë shpejt. Ambasadori njoftoi se tashmë në Lezhë kanë mbërritur stafi mbështetës që do të merret me emigrantët. Siç po e shikoni, këtu tashmë kanë ardhur nga Italia policia e shtetit, karabinierët, Guardia di Financia, personel nga Ministria e Drejtësisë, mjek dhe infermier nga Italia, i gjithë personeli që shërben për të funksionuar qendra. Bëhet fjalë për disa qindra persona. Hapja e kampit të emigrantëve në Lezhë është hyrë disa herë ndërsa afati i fundit ishte parashikuar një gushti, afat që sërish është e i kaluar.